Nga të reshurat e pandërprera të shiut që kam përfshirë Tetovën dhe rrethinën ditëve të fundit, nga prurjet e gurësve dhe dheut, sërish është bllokuar rruga që lidh fshatin Shipkovic me fshatra tjerë të malësisë së Sharit, Brodecin, Veshallën dhe Bozovcën. Kjo rrugë gjithmonë bllokohet kur ka të reshura. Në vendngjarje me njëherë kanë dalur zjarfiksit e Tetovës të cilët me makineri adekuate tentojnë të zhbllokojnë këtë rrugë me qëllim që komunikacioni në këtë pjesë të malësisë së Sharit të zhvillohet lirshëm dhe pa pengesa. Uka Aliti, kryeshefi njësisë së zjarfikësve të Tetovës, deklaroi për televizionin Koha se pjesëtarët e njësisë së zjarfikësve pranë komunës së Tetovës me të arritur në vendngjarje fillimisht kanë ndihmuar një veturë e cila kishte ngecur në këtë pjesë të rrugës dhe aktualisht po punojnë intensivisht në zhbllokimin e kësaj rruge. Ai më tej shtoi se nga shtabi emergjenti i komunës së Tetovës janë marrë të gjitha masat e nevojshme për të evituar ndonjë tjetër tragjedi natyrore. Tereshurat e mëdha që bien në malësinë e Sharit të shiut, rruga që shpije mbi fshatin Shipkovic, që shpije dhe lidh fshatrat e malësisë Sharit si Brodecin, Veshallën dhe Bozovcën, për momentin është e bllokuar nga të prurat e shiut të mëdha apo ujrave të mëdha që vijnë prej nga Shari, nga lart. Mirë po, në çdo moment ne si pjesëtar të njësisë kundër zjarrit Tetov dhe faktikisht edhe jemi edhe shpëtimtar, jemi përkrah qytetarëve tan, kemi dalë menjëherë në vendngjarje këtu dhe presim në çdo moment të aktivizohet mashineria apo bagerat që i kemi nga ana e komunës të dërguara këtu lart, që sa më shpejt ta lirojmë këtë rrugë, pasi që e dim se rruga është mjaft e frekuentuar nga banorët e këtyre fshatrave që kanë mbetë bllokuar lart. Nga ana tjetër, banorët e fshatrave të malësisë të revoltuar nga mosmbajtja e premtimeve nga ana e komunës së Tetovës për ndërtimin e një ure dhe asfaltimin e kësaj rruge që lidh fshatrat e malësisë së Sharit, edhe një herë apelojnë deri tek autoritetet komunale që në afat sa më të shkurtër të fillojnë punimet për ndërtimin e urës dhe asfaltimin e rrugës që do të ishte një zgjidhje përfundimtare e këtij problemi. Dhe një herë përgjithmonë bllokimi i kësaj rruge do të merrte një epilog të drejtë dhe do të shmangeshte bllokimi i rrugës që po përsëritet sa herë kur ka të rreshura të shiut. Apeli juan është ma i miri se komuna si komun nuk merë masa nga malësia e Sharrit. Nuk oj vjetën Veshalla, për ne jemi 3-4. Gjithmonë bëjmë ankesa, do bëhet si vetë, do bëhet motë, gjithë dhe dine shkojnë në obeqatin shumë gjona, a këtë gjona t'i këllonë mas dure. Ne nuk imi të kënoqët asë pak. E ne mendojmë që në gjithet e arshme nuk duhet e ne të lajmërojmë nga për këto fshatat e malësisë Sharrit. Që ne vjetë u bo nuk mirën mosë as pak, as me konë kafsh. Edhe kafsha gjion kafsh, ka asaj bi pa i delë zot. As tjeti njeve së në animon, as pak, pa partit, hiq pa hiq. Kanë qenë kërkesa tuja, qëfar keni kërku? Kërkesa tuja në në konë të rrugës pika e parë. Ne imi barfëm. Kemi ka një kjerë të keqë, e në ato i kemi prej shketë. Pasunia e jua në malësisë, ashtë duk se nuk merë mosa komunda. Në gjithë mund në kënë objetë, se dinë mujmë fshatrave, me blektori, me buqësi, letëson partijë, se cela partijë ka pronë molin sharë, ka një muë blektori, ose bletari, ose si të thomë buqësi, ne imi dukët te përmase. Edhepse ditë më parë u thyen gurëzit e mëdhenj nga ana e armatës, me gjitha të sërish e njëta është e blokuar sot. Ndryshe pjestarët e zjarfikësve të Tetovës theksuan se brenda pakorësh rruga në fjalë do të zhblokohet dhe do të mundësohet qarkullimi i lirë i njerëzve dhe automjeteve në këtë pjesë të malësisë së Sharit.